Misioni OSBES në Shkup publikojë raportin e tretet të fundit për aktivitetet dhe rastet e ish prokurorisë speciale publike. Raporti përfshin rekomandime për aktorët gjysor, pushtetin legislativ, ekzekutiv, me qëllim drecimin e rasteve të identifikuara në raport me qëllim të përmjërsimit të efikasitetit dhe drecisë të procedurave gjysore. Raporti përqëndrojt në gjetje në monitorimit të gjukimeve nga perspektiva e standarteve ndërkomtare të gjukimit të drejtë, Raporti mbulon periudhën midis 1 dhjetorit 2018 dhe 15 janarit 2020. Dy raportet të tjera të përkoshme u botuar në muaj në ngush 2018 dhe qërëshor 2019. Prokuroria speciale publiku u formua në muaj në shtator të viti 2015 për të hedhur drit në skandalin e përgjimi që të qoj vendu në një kristë të thellë politike. Edhepse që është që tani më nuk ndiqen penalisht nga PSPA, -ja, misioni vazhdon me monitorimin e tyre sëpse besojmë se prania vëzhguazve në salën e gjyqit të rritë transparentës procedurave dhe ndimon në ndërtimin e besimit të publikut në sistemin e drejtsis penale, tha Klemens Koja, shef i misionit të OSOBS në shkup gjatë prezentimit në internet. Kretari i gjukates penale në shkup, gjukaci Ivan Gjolev shtoj. Raporti i përgatitur nga misioni ose besë është një hartë u dhe rafyë e rëndësishme që tregon se ku duhet të përpichemi si gjyqësor. Ne vlerësojmë shumë këtë raport analitik dhe rekomandimet e drejtuara prokuroris, avokatëve mbrojtës dhe gjykatës, por edhe legislaturës dhe autoriteteve ekzekutive të cilat ka një rëndësi thëlpsore. Raporti vlerëson gjyqëtarët e gjykatës penale për trajtimin e duhur të qështjeve të inicuara nga PSP-ja, por në të një të një tënko, ne gjithashtu pranojmë kritik të cilat do të në ndimojnë të përmisojnë performancën në përputhje me dispozitat ligjore dhe kompetencat e gjykatës.